Edhe nuk desha ti për asnjë moment shpinë me dalë qashtu, a kupton? S'dojsha shpinë. Qa u tha aty? Qa u tha? Greta tha që unë e kum ditë që ka me hi dikush me mbështet Selinin. Me mbështet? Po. Po, super mbështetje. Po. Edhe tha për momentin, edhe tha nuk më ka kujtu, tha një herë. Tha tani kur e ka përmend, tha mu ka kujtu, unë i kum thonë, tha Selinit, që kjo është ardhë për ty, me të mbrojt ty. Jo, s'me ka thënë. Qështu tha Greta. Jo. Edhe tha, po edhe tha, që e, burri i tezës tone është shok me këto. Greta tha. Mhm. Qështu. Nëse unë e di historinë komplet ndryshe. Ndryshe. Unë e di se këto janë njoft në park. Edhe tjetra, kë, para se me hi ti mren, qysh, jo, fakt, qysh me thot Greta, të rrallë që ka thot Greta. E, para se me hi Greta mren, Greta ka pasi prej tezës tone, muhabetin, që me të tregu ty, që ka me hi burri i qasoj filanës, për me të mbështet ty. Prandaj zemër unë në kurrë në jetën time nuk përzihem me njerëz. Me njerëz pra. Kurrë, kurrë, më mirë e di se shkoj edhe i dal ballë vet, se me e fut njerëz të tjerë, sepse më lëmsh më bëjnë njerëzit. Bravo. A e ke pa dhe kur debatoj them Gretës, Greta mos ndërhy, më mirë e di se i shkoj kokë në kokë vet, vet më vet, kudo të shkoj vet, se sa me marr njerëz në telefon me thënë do vish ndihmosh pak, ose do ma mbarosh këtë punën, ose e urrej, edhe ja kam thënë dhe mamit tim, ja them gjithmonë, të ke një gjë ma thuj mua, e bëj unë, nuk ka nevojë të fusësh njerëz të tjerë. Aha, nejse. Edhe çika jame, kë dul bluff, dul rran, babi Selini tha burg, njeri në Afrikë. Hmm? Se babi Selini tha burg, dul bluff, njeri Po në këtë tha Afrikë. këtu? Këja, Po s'është në Afrikë më po tallem. po anë të shtëpi që ashtu, që që ke lanë, që që të lodhur në shtëpi. Shë. Ç'të tha kjo? Kë, kjo budalla. Tha po, tha, unë jam marrë, tha, në fillim, tha, me ndibu, tha, më me afru. Tha, unë kjo, tha, jena krisa në prime-in e tretë, dytë, si që tha. Kur mu ka këthy kundër, unë jam marrë me qëllimin që me nda prej mirit, se tezja e saj në ka thonë që jetën e marrë ftyrën. Për unë e marrë, tha, për me nda prej mirit. Edhe për më konë, tha, jo, tha, me mu, tha, njëta që qysh është me gimban, tha, për më konë, tha, ortake, tha, me mu në loj. Qysh të tha? Jo, qysh është me gimbon? E qashtu qysh është me gimbon me konë afër, po jo qysh jemi unë e ti kështu normal, po me pas afër në lojë, apo. Me nda prej mirit, se ai djalë tha, o t'ja marrë ftyrë, tha kësaj qike. Pra mi dol ftyra e vërtet Mirucit. Një nder dhe ke që ne ka bo pra na, i ka llogarit nder me Kristin për që ka bo Kristi për më që ka shtiu në shtrat. Tani the ke do më na da, do më na prish kajke. Unë e dua. Tani the ke unë e dua në loj. Tani the ke unë e dua si njeri, s'di ke çka me thonë, mo. Nuk di ke mo çka me thonë, shpi. A ki ti ndjenja mirë për Selinin? Jo, shikojmë klipin. Wow, e, C4 në Big Brother. C4 e montu me living në tavolin, tak, ti, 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 du. Marrja e Zotit, shpil me sa ja ka nis Bigu me 20 dhjetor, apo me 3 janar është ajo, apo për 20 dhjetorit, 30, 31, 4...